Investimet që u bën në repartin e pediatris në spitalin e Ferizajt, si dhe funksionalizimin një laboratori të ri për nevojat e përgjithshme të këti spitali, ka bërë që ky institucion të vizitohet sot nga drejtues të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë si dhe drejtues të pushtetit lokal. Këto investime u vlerësuan si shumë të nevojshme për spitalin e këtushëm, ndërsa u tha se investimet tek reparti fëmijëve janë më së të qelluara. Duke premtuar mbështetje, drejtori i SSKUK-s, Basri Sejdiu, tha se spitali rajonali Ferizajt është në prioritetin institucioneve qendrore. Qysh tash do të përgatitemi që traskin e kushteve që ekzistojnë, të përmirësojmë ato për ato, do më të trajtojmë edhe emergjencat, unë i se përket edhe investime, po edhe të përgatitim për spitalin e ri, qoftë me pajisje mjekësore, qoftë me kuadër, edhe është koha që tani të mendohet që spitali i ri, kur startohet, të ketë staf të kompletum. Përkraja nuk do të mungoj, do të jetë prioritet i të gjitha spitali, do të jetë spitali Ferizajt, sepse veç pritet të jetë një spital modern, dhe mendoj që do të finalizohet dhe do të jetë në shërbim të qytetarëve të Ferizajt, që edhe meritojnë një shërbim më kualitativ shëndetësor. Po, vetë fakti që ka mjaft mjek të cilët janë në specializim dhe përfundim të specializimit, po edhe në bisedë që e patëm edhe me kryetarin edhe me drejtorin e spitalit, është që qysh tani mund të mendojmë që suportohet domthonë në farmëri edhe nga qendra klinike universitare dhe me kuadër, profile të ndryshme apo specialitete të ndryshme të cilat mungojnë këtu në mungesë të kuadrit, do të jetë një bashkëpunim më i ngushtë. Në fakt është edhe afërsia, distanca mes qendrës klinike universitare dhe do të mbështesim edhe me kuadër që ato profile të cilat mungojnë të ndihmohet për momentin, po gjerë të spitali ri ka kohë që qysh tani mendoj që është një periudhë kohore ku mund të përgatitemi mjaftueshëm se përket kuadrit. Ndërkaq drejtori i spitalit rajonal në Feriza, Jeton Zeqiri, tha se investimet që do të bëhen janë për të mirën e pacientëve, duke theksuar se ardhja aparaturave të reja i obligon që ato të ruhen dhe të mirë mbahen. Na i kemi bo disa ndryshime ku stafin administrative kemi stacionu në përvendet të ndryshme dhe kemi pasi nevoj imediate për një laborator të ri të cilën e realizuam. Gjithashtu kërkese qytetare, mirë po edhe në bazë të provojat të cilët ne kemi hasur, kemi regulu urgjensën pediatrike nivel të reportit, kështu tash të tutje fëmijët do të kenë një disa kushte matë mira, do më thonë saj përket kësaj, tash të shërbimi dhe kushtet janë shumë më të mira për një mbarmotje më të mirë. Drejtor, përvoja fjatë që çdo aparat që vjen i ri shumë shpejt, interesant për ishët, çka keni me pamë? Fillimisht, kjo do të bëhet shumë pak ma me një efikasitet pak ma të shtuar, do me thonë të përgjësis punës, kështu që ta shëtutje nuk bese që do të prishën, kështu që t'jalojmë kohës për këtë proces. Për mbështetjen që do t'i bëhet shëndetësisë në Ferizaj, u zotuan edhe përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë. Që në kodrë planifikimeve edhe bugjetore, planifikime të zhvillimit të shëndetësisë, në Ministria, po ashtu së bashku me SSKUK-ën, është duke u marrë edhe me çështjen e një studimi për nevojët e spitalit Ferizajt, si me personel, ashtu edhe me pajisje për spitalin e ri, i cili me në dy vite planifikohet që të përfundohet. U bë ditur se laboratori që erdhi sot në këtë spital ka vlerën rreth 15.000 euro, ndërkaq me participim të komunës së Ferizajt dhe mjeteve vetanake të këtij institucioni, renovimi i repartit të pediatris po ashtu ka kushtuar rreth 15.000 euro.